Kryetari i BDI-s Ali Ahmeti së bashku me zyrtarë të tjerë kanë vazhduar takimet me qytetarët. Mbrëmja ta kanë qëndruar në fshatin Selc, ndërsa atje janë pritur me kritika. Bërësia lokale e fshatit Selc kërkoi nga Ali Ahmeti që deri në zgjedhjet e ardhshme t'i plotësojnë kërkesat e tyre, përndryshe do t'i dënojnë me votë. Sot e 22 vite fshati in ju pret e ju përcjell me të njëjtat kërkesa, të cilat janë elementare për jetesë. Nga ki fshat para 22 vite ju kërkuat buk, ne ju dham. Nga ki fshat ju kërkuat të kapi marmat, ne i kapëm. Nga ki fshat ju kërkuat të tërhiqemi, ne u tërhoqëm. Nga ki fshat 22 vite kërkuat për krahje politike, ne ju dham. Kërkuat njerës me shkollë se luftarët nuk e njohën politikën, ne u adham. U adham që të shpërngulën nga fshati in dhe neve në lanë në mjerim për të vuajtur edhe sot për kushtet elementare për jetesë. Ju u gëzuat, ne nuk u gëzuam. Ne edhe një herë i kërkojmë këto kushte nga ju dhe të jeni të bindur që do të jetë hera e fundit. Sigurimi i ujit të pishëm në fshat, rruga që lidh qytetin me fshatin, shkolla dhe salla e sportit. Nëse këto kërkesa nuk realizohen deri në zgjedhjet e ardhshme, të jeni i sigurt se banorët e fshatit ton dinë edhe të dënojnë, siç ndodhi në zgjedhjet e fundit komunale, bashkësia lokale e fshatit Selc. Pas këtyre kritikave, kryi i BDI-s nuk është përgjigjur vet, por për kërkesat e tyre, kanë folur ministrat dhe zyrtarët e pranishëm. Komunikojmë me pushtetin lokal, kuptohet që është sjell dhe plani për ndërtimin e shkollës dhe duhet lishohet leja e ndërtimit. Por lajmi më i mirë është që javën e ardhshme do kaloj edhe programin qeveri, shkolla e fshatit Selc është parapar në programin e qeverisë, është parapar në programin e Ministrisë të Arsimit dhe me kompletimin e dokumentacionit unë jam i bindur që dhe shpresoj sa më shpejt të arrij dokumentacionin, por në vitin 2023 duhet që gjithë bashkërisht të fillojmë punimet në shkollën e fshatit Selc. Rruga prej te Laki Kalas deri poshtë deri në Kultuk, domethënë ka edhe leje ndërtimi. Është e pajisur me gjithë dokumentacionin përkatës. Unë mora vesh ato domethënë të aplikojnë në gjitha institucionet ku do ketë mundësi që të financohet, edhe ma kalon një djalë për kontakt, që jam komunikim të vazhdueshëm me djalin e komunës, domethënë që të mund ne të koordinojmë gjitha këto projekte, varësisht edhe prej Ministrisë Transportit nëse do kenë thirrje, edhe prej Agjencionit për Zhvillim Rural e kështu me radhë, ne do i koordinojmë, po këtë nuk mund ta bëjmë prej qeverisë, se është, ashtu si e tha ministri, është një rrugë nivel lokal. Nuk është rrugë regionale, magistrale, nuk ka statut regionale dhe nuk mund ta financojmë prej qeverisë ose prej agjencionit të rrugëve apo prej Makedonia Patit. Nga ana tjetër, grupi të pakënaqurve në BDI kanë mbajtur takim me qytetarët në Kumanov. Një nga prisit e këtij grupi, Izet Mexhiti, në fjalimin e tij komentoi zhvillimet e fundit rreth hyrjes së aleancës për shqiptarët në qeveri. Ai tha se kjo ka për qëllim të shpëtojë artan grupin. Ato e dinë a do të hyjnë apo jo në qeveri, por argument politik nuk ka. Edhe me aleancën kështu si janë, numrat mund të arrijnë deri në 72 deputet, pra lart 81-shit. Po 72 bëhen nëse nuk lëviz, por futja aleancës do të hap debate dhe destabilizime në çdo subjekt politik. Ta Izet Mexhiti, grupi të pakënaqurve të BDI-s shprehen publikisht pakënaqësitë e tyre përmes një letre drejtuar kreut të partisë në shtator të vitit të kaluar.